Mirëmbrëma dashur teleshikues, jemi në emisionin Qëndrim në Albanian Community TV nga unë Tedi Mene. Sonde do të kem të ftuar një personazh nga Adeu në Kosovë. Ai do të na japi lajmet e fundit që ka ndodhur qoftë në politikë dhe në shoqërinë tonë në shtetin Dardan. Me mua do të jetë sonte zoti Prend Marleku, cilin e falenderoj që ka pranuar ftesën dhe është në këtë lidhje online me ne. Si jeni? Faleminderit Tedi, përshëndetje për ju, për gjithë bashkëdhetarët në mbëri. Atëherë, të ju pyes pak, çfarë po ndodh në Kosovë kohët e fundit, sepse kemi dëgjuar disa lajme lidhur me zgjedhjet. Pra nuk u formua dot qeveria dhe do dalin me zgjedhjet parakoshme. Çfarë mund ta thoni për të na sqaruar situatën dhe si u vendos? Faleminderit për pyetjen. Ne kishim me 9 shkurt Kosova kishte zgjedhje parlamentare në nivel të Republikës. Dhe pastaj zgjatën mjerisht disa muaj, kështu që deri tetor nuk mundet që të organizohet, që të formojnë institucione, të formojnë kuvendin, dhe dikun ka tetori arritën të bëjnë një kuvend, mirë po pastaj nuk patën mundësi që të bëjnë të krijojnë qeverinë. Do të thonë, partitë opozitare nuk bashkëpunuan, partia që kishte themi fituese, Lëvizja Vendosje, kishte fitu ma shumë vota, por nuk kishte fuqi politike, fuqi të numra. Do të thonë, partia fituese, themi fituese, që kishte fitu ma shumë vota, nuk pati fuqi politike, nuk arriti që të krijoj qeverinë, formoj qeverinë, kështu që vendi u detyru të shkojnë në zgjedhje jashtëzakonshme mjerisht, cilat janë caktuar në një datë shumë delikate me 28 dhjetor, në mes dy festa shumë dashur për popullin, festa Krishtlindjes dhe Viti i Ri, do të thonë 28 dhjetor, ku gjithë populli pushon, merr për pushime e tjera, vinë në lindje, ku ta di unë, dhe tani kemi zgjedhje me 28 dhjetor. A ka ndryshuar situata, si e kanë shfrytzuar partitë këtë periudhë pauze, le të themi, ose këtë periudhë ku ka ngrirë shteti? Pra kush pritet një parashikimi juaj, kush pritet që të ketë marrë më shumë avantazh dhe mbase të fitojë në zgjedhje? Thjesht parashikim, sigurisht. Po Tedi, kjo është pak mos jetë që unë jam total apolitik dhe do të jemi kujdesshëm që mos të reflektohet kjo si një anim politik. Mirë po, ashtu si shifet situata, si ka rezultu, partia që pretendon që do të përpushtet ose VVV-ja që ka ma shumë, dhe është paraqit në opinion popull që opozitarë janë ata që nuk deshte që të formojnë institucione, kështu që karta tani duket që është në favor të Lëvizjeve Vendosje, se po të bashkëpunonin simas, gjithë një simas akterëve të Vendosje, po të bashkëpunonin opozita, do të mund të formohej qeveria, kështu që tani është një ashtu të themi një orientim që gjaja që pai ka mbet ashtu të themi te opozita. Megjithse përgjegjës për formimin e institucioneve është partia cila del me rezultat më të madh. E ka përgjegjësinë e formimit të institucioneve. Po, duke patur edhe fuqinë më të madhe. Pra ky është edhe pretendimi i opozitës. T'ju pyes pak, pra si është atmosfera në popullin shqiptar të Kosovës për gjendjen që ka ndodhur? Pra, a ka një farë pakënaqësie, sepse kjo është diçka që nuk i bën mirë një shteti, sidomos për një kohë kaq të gjatë që ka ndenjur në këtë krizën institucionale. Dhe tani duhet presim edhe ca ditë, edhe sa javë të tjera për të ardhur fundi. Si duket atmosfera e popullit dhe mediave? Si reagojnë? Faleminderit për pyetjen, është pyetje shumë e vend. Populli është lodhë dhe stërlodhë, politika ka lodhë, do më thonë keshim tani me zgjedhjet e 28 nëntor, do të kemi 3 parë zgjedhje brenda një viti, do të thonë kishim me 9 shkurt,
e cilat u prolonguan dhe nuk arritën të formojnë, do të thonë, po më duket hynëm edhe në librin e Genisit, Po. që i 50 përpjekje seanca parlamentare dhe nuk arritën që të formojnë kuvendin, parlamentin e Kosovës. Tani populli është do. Këto edhe kushtojnë, kanë kostot lartë, këto zgjedhje në një vend, në një shtet, cili relativisht themi kështu popullata është jo mos ta përdori fjalën dvorpën, por është një pjesë e madhe e popullit që standardin e jetës nuk e ka të volitshëm, po mundona të zgjedhë një fjalë pak më të jo të vrashta kështu, them, ndërsa më nëse ma lejon ta përfshi këtë pyetje me një përgjigje, pa ta bën para një kohë një postim shumë shkurt, mendoj që do më thanë. Po, patjetër. Po e citoj, nëse më lejon, edhe si përgjigje. Atë dhe i dashur, atë dhe i bekuar, shumë të kanë lodhur, shumë të kanë munduar. Isha shumë i mlefosur pas gjithë ato seanca, 50 seanca, dhe mos të arrin për hir të popullit lodhur dhe stërlodhur, që është një popull i dalur nga një të merr një luftë, dhe shteti Kosovës është ende i brisht dhe ne të bëjmë mbi 50 seanca të parlamentit dhe mos zgjidhet, mos formohet parlamenti sesioni, kështu që ishte diçka no comment, ha? Po për zgjedhjet lokale, se siç ju thatë, kanë ndodhur 3 zgjedhje brenda një viti. Pra 2 janë zgjedhje kuvendore, pra një kuvendore e parë, tjetra kuvendore e parakohshme, dhe ndërkohë midis tyre të dyjave kanë ndodhur dhe zgjedhje lokale. Si ka qenë, çfarë mund ta thoni për zgjedhjet lokale, si kanë shkuar dhe cilat kanë qenë rezultatet? Kështu, sa i përket çështjeve teknike dhe ku ta di unë mirëvajtja atje, ka kaluar mirë, nuk di që ka pas ndonjë ekses theksuar, përveç gjonave ato që kanë shumë të thjeshta. Po, se kështu kemi një traditë, Kosova ka po një traditë, ndoshta edhe pa prezencë ndërkombëtare, që zgjedhjet mos kalojnë pa probleme, domethënë. Edhe pse bëjmë zgjedhje shpesh dhe kemi stërlodhur këtë kohë, po respekt për zgjedhësit që shkojnë në mënyrë të qetë dhe zgjedhjet përfundojnë shumë mirë kështu. Megjithse pjesëmarrja është në nivel shumë të ulët. Domethënë nuk e kalon shifrën 40% pjesëmarrësit të zgjedhjeve. Se kjo ateti nëse ma lejon kjo shumë rëndësi për politikën dhe mirëvajtjen e shtetit, se kemi mbi 60% popullat që nuk janë aktiv, nuk jetën politike, nuk votojnë. Kështu që ata cilë i fitojnë zgjedhjet, plus ato ndahen ai fitim edhe diku një parti me një minimum vota udhëheq me vendin, kështu që po ajo është një çështje tjetër. Dhe këto zgjedhje A janë këta persona që nuk votojnë janë brenda vendit apo flasim brenda dhe jashtë vendit? Pra, numërojmë edhe ata që janë larguar? Kosova dhe gjitha trevat shqiptarë dhe shteti shqiptar, mjerisht ka shumë popullat që kanë migruar dhe por një pjesë lëvizin, janë të lidhur me atë mirë po edhe ata që janë mbrenda, se ata kur para zgjedhje del një shifër se sa zgjedh, sa banorë. Po, janë brenda vendit, po. Mirë po edhe mbrenda vetë që janë mbi 60% që nuk votojnë, nuk dalin zgjedhje fare. Një signal që popullata është e pakënaqur me politikën, është e zgënjur. Ka pak kënaqësi, e kuptoj. Ç'mund më thoni për rezultatet e zgjedhjeve lokale? Se shoh në Kosovë, ndryshe nga Shqipëria, që ka një atmosferë më të decentralizuar. Pra kemi më shumë parti politike të cilat marrin zonat e tyre të caktuara, ndryshe nga rasti i Shqipërisë, ku bashkitë janë një shumicë shumë e madhe për Partinë Socialiste, pak për Partinë Demokratike dhe kemi edhe një parti të huaj një parti minoritare në jug. Kosova është më ndryshe, harta është më e larmishme. Ç'mund të thoni për rezultatet pra të këtyre zgjedhjeve lokale që patëm në Kosovë? Faleminderit. Këtu tek ne në Kosovë është një specifik, një çdi si të them, të gjoni term kështu, nuk ka shtet që duket që jemi të veçantë në këtë aspekt.
por që ta tham rezultatin kështu afërsisht ato kryesore komuna. Patjetër. Për shembull, lista serbe ka 10 komuna, dhe tingëllon diçka e pa logjikshme. Për shembull, partia fituese, themi fituese më shumë se ka marrë, Lëvizja e Vendosë ka 7 komuna, ka fituar 7 komuna, LDK-ja 7 komuna, PDK-ja 6 komuna, AAK-ja 5 komuna. Ndërsa lista serbe 10 komuna. Normal, to që janë komuna të vogla, mirë po, nëse më lejon edhe për ndoshta është më rëndësi veçantë ti përmeni, këto janë komuna Graçanica, Thiret, Klokoti, Leposavici, Novo Brda në serbisht, ndërsa ne e quajmë Martona, një vetë banem një komunë me histori shumë të madhe dhe të lashtë. Mitrovica, Veriu, që ka unë nuk preferoj ta quaj ashtu, po ajo pjesa që kemi edhe problem që nga pas lufta deri në ditësojshme, që një enklavë serbe aty pretendon që e ka uzurpuar vend, dhe tash kjo çështje edhe politike, pastaj rani Lukçur, Shtërp, Zupin Potok, Partesh dhe Zveçan. Do të thonë 10 komune ka fitu lista serbe. Si e shpjegojmë? Dhe jure, do të thonë, juridikisht, kështu është kjo. Tjetër që nuk ka aty popullat numër të madh, por është një çështje shumë komplekse, është një problem që s'kemi mujt që nga pas luftë deri sot t'i gjejmë zgjidhje me popullatën serbe që jeton në Kosovë. Si është atmosfera, pra si ndihet popullata serbe në Kosovë në raport me shtetin shqiptar të Kosovës? Si është atmosfera me këtë minoritet? Ne si Kosovë, si popull dhe politika, i kemi ofruar gjitha kushtet, ma tepër se ka çdo pakic, nuk mund ta gjeni te Gjurmoni, nuk mund ta gjeni asnjë pakic në botë që jeton në shtetet domethënë kombëtare ose edhe në shtetet qytetare, ashtu ta quaj që për shembull Zvitra është një shtet qytetar, nuk është kombëtar, se jetojnë 3 popullata, dhe nuk ka asnjë pakicë në botë që ka drejta më shumë se popullata serbe. Kanë arritur deri aty me planin atesohet që janë kategori kushtetuese. Do të thonë, pakica serbe në Kosovë është kategori kushtetuese. Dhe duhet ta mjeresh, jo që unë jam ndoj racist larg asaj, po është mjeresh kjo që domethënë ata duhet të kenë për pjesëtim me popullatën, duhet të kenë drejtat si çdo minoritet, si çdo pakicë, po jo të jenë mbi. Ata janë në kategori kushtetuese, të cilë na bllokojnë në planin atesorit. Pastaj edhe janë bërë edhe disa ndryshime më vonë, 2013 dhe 2015. Kështu që pakica serbe, ta tham kështu me një fjalë popullore që luan me ne, domethënë Ja kuptoj. Jemi të handikepuar shumë nga kjo situatë. Dhe ata kanë 10 vende të rezervuara plus asaj edhe tani po nuk kanë nevojë për votimin. Atëherë kam një pyetje, pra në krah të gjithë këtyre, pavarësisht se populli sigurisht lodhet nga situata të tilla, kemi parë një aktivizim të konsiderueshëm për protestat për veteranët e UÇK-s janë në Hag, të cilat kanë ndodhur jo vetëm në Kosovë, por në vende të ndryshme si Haga dhe Tirana. Mund të më thoni për këtë situatë? Po, kishte në Tiranë, në Hag, tani pretendohet në Shkup të ketë. Po dhe kjo gjithashtu është temë shumë serioze, se shiqoni ne këtë gjykate kemi votu ne, do më thëmë Kosova, ka Parlamenti Kosovës, Kuvendi Kosovës, me mbi 80% vota, që të dy duket, mos ka bëj, e ka votu, pastaj ndërkohë janë zhvillu disa situata në gjarë, po me gjithate ajo një gjykatë e Kosovës, ne duhet kemi besim, mendimi im është ky, që mos të shfaqet ajo pas reflektohet që ne jemi kundër drejtësisë, ku ta diu se ajo që ka ku provon ndaj drejtësi.
pavarësisht të prokurorët ose ku ta di unë, pala akuzuese si sillet, se jenë bo disa lëvizje që kanë rënë ndesh me drejtsinë, s'po kuptar thojnë disa edhe avokatë ekspert çështjes të kësaj labie, dhe popullata disi është e revoltume, ka humbur pak besimin, por megjithatë ne duhet presim drejtsinë, se drejtsinë nuk e ndan as prokuroria, as avokat mbrojtësit, por e ndan gjykata. Ne kemi pas, tash ndoshta edhe për atë mendimin tim, ne kemi pas luftëtar tonë në Hagë para disa vite, që kanë provu aty, kanë provu sjelljet e tyre dhe kështu që kanë dalë pafajshëm, kanë marrë pafajësi, dhe ne duhet të presim qetë, demonstratat nuk janë që, po të bëjmë demonstratat qeta dhe të presim drejtsinë. Pastaj mund të reagojmë. Po jo pa vendosur drejtësia, se ne vetë si shtet e kemi pobime atëre si qeverak, se kemi vendosur vetë, e kemi votuar gjykat, tani kështu që mos pobim disi qeverak të bashkësia ndërkombëtare, kam frikë kështu. Nuk kam njohuri shumë, se këto e çështje juridike, kaq për këta. Jemi të vërgosur shumë për këtë situatë, se po provojnë që t'i dhojnë konotacion, ta njollosin si u që këtë si lufte. Ata janë individ, dikush mund të thotë që jo, ata ishin disa uhes luftës, po megjithatë, kur shkon para drejtësisë, ti je një individ, edhe e mbron me fakte dhe pastaj shofi. Nuk mund shumë. E kuptoj. Patjetër. Tani më keni bërë me dije për disa takime tuaja të cilat dëshiroja që na i ndani pak këtu mes nesh. Me disa eurodeputet. Po, tetori ishte të ne kishte ngjarje interesante, kishte disa zhvillime. Me gjitha këto ngarkesa politike që kishim disa zhvillime shumë pozitive, edhe me 24, do më thonë, tetor, kisha një ftesë para një muje, do më thonë një muj para, nga eurodeputeti i Parlamentit Evropian Lukas Mandel, njëherët është edhe komisar për politikë jashtme, dhe aty ishin disa deputet i kunditri dhe aktivista dhe politikajt e profilit ndryshme të Parlamentit Evropian, ku patë mundësi që të bisedojmë me ta, të shkëmbejmë mendime, pyetje përgjigje, kërkojmë ndihmë në aspekte ndryshme, sidomos në cilësinë e këtyre shoqatave dhe lëvizjeve tona iluministe që kanë dalë mbrojtje të tjera kombëtare, traditës tonë që po të cënohet nga qarqe ndryshme, dhe aty na u dha mundësia që t'i dhajmë gjitha preokupimet tona, po ata mundësi që të bisedoj direkt, kështu me, si e thojmë ne, sy me sy, për lëvizjet më të reja dhe këto sfida që i kemi nga lëvizjet nga qarqet e ndryshme, që agjenturat e ndryshme që kanë na kanë ataku kështu në vlerat tona kombëtare, si në bashkëpunim islami politik me qarqet e ortodoksizmit serb, dhe aty kemi probleme shumë të mëdha që po na indoktrinojnë rinin, dhe tani këto lëvizje, këto shoqata po përpiqen që t'i mbrojnë vlerat tona kombëtare, cilat janë të gërshëtuar dhe duhet gjithnjë t'i kombinoj, harmonizoj me civilizimin evropian, cilit i takojmë. Dhe ata që shfaqen interesim shumë të madh, që takohen, ne ju bëm ftesë për që ne kemi bërë tradicional festimin e ditëlindjes së kryeheroit Gjergj Kastriotit me 6 maj, dhe ata me kënaqësi e pranuan atë ftesë. S'pari ftesë bujore, kuptohet, pastaj do t'ju shkon edhe me shtrim.
pyetën edhe për këto lëvizje që popullata, një pjesë individe familjare kanë fillu edhe të në identitet të besimit parë, dhe më thonë besimit katolik, sidomos se është kisha në podër dërënik, kisha Laposhtikut atje, që ka marrë një primat, popullata kështu kanë fillu disa, ata pyetën edhe për atë çështje, si qëndron ajo, se tani kanë fillu edhe familje dhe fillimisht një individ, dhe në atë temë unë thash mund të vini, shifni, të informohuni, nuk jam kompetent t'ju dha informacione kështu detajume, por çdo kohë mund vini dhe të shiqoni se si zhvillohen kusht dhe si. Ata kishin takim edhe në katedralën Prishtinë për këtë çështje dhe shumë çështje tjera. Dhe kështu që qëndrojmë mirë këtu sa i përket në raporte me Bashkimin Evropian, domethënë me përfaqësues të Bashkimit Evropian, ishin shumë të interesuar dinë edhe për këtë çështje se si dhe ku kemi mri dhe si po zhvillohet ky proces ose ky fenomen ta quaj ashtu që ka ndodhur këto 2 vite ka. Ty pyes pak sa e përfshirë është rinia në kauza të ndryshme, me që prekën pak vlerat kombëtare, sa e përfshirë është në kauza për mbrojtjen e vlerave kombëtare dhe çfarë do propozonit ju konkretisht lidhur me problemet që mund të jenë aktualisht në Kosovë? Po të thamë drejtën Tedi, rinia, si të thamë, janë disa, është e hutume, ashtu të thamë pak se moderniteti, pekronisteni, ka bot vetën, të më thonë interneti, dhe kështu që interesimi që del në botën perëndimore, në botën e përparuar, pasi që po çalon gjithë një politika, rinia është e interesuar më shumë dalë, dhe ne duhet edhe jemi përgjegjës shumë që t'ju bëjmë një vend atraktiv, se vendi jonë është shumë i pasur dhe t'ja bëjmë një vend atraktiv që rinijat që janë vetën edhe këtu. Kemi bërë manifestime, përpiqemi që shpesh kemi elemente kulturore, për shembull me 19, domethënë me 19 tetor, lëvizja e Deçanit kishte 2 vjetorin e themelimit, ku secili ligjërues prezant që ishin apeloi që vlerat kombëtare duhet mbrohen dhe të avancohen dhe pastaj kishim me 26 tetor në bodë të organizuar shqiptaria, takim me juristat prominente të Kosovës dhe gjitha 3 shqiptare, ku mes tyre prezantuan edhe 2 profesorë të nderuar për Kadri Kurriziu dhe Arsim Bajrami, që janë edhe hartues të Kushtetues Kosovës. Ndër tjera, Zoti Kurriziu që edhe gjithë tjerët, por dul me një thonje që tha Islami ka dalë nga shtrati, ne kuptojnë që ka dalë nga kontrolla, Islami politik, dhe ajo bani buj, ajo paraqitje dhe mjerisht është realitet në një formë, dhe këto disi reflektohen jo mirë të rinia jonë, ne duhet kemi kujdes, po t'i merë shteti këto situata në dorë, po mekanizmat dhe shumë ale, do që shkollat jetë shkollë, policia, po, këtë checks and balances t'jenë të ndara, po. Urno? E kuptoj, pra t'jenë të ndara nga njëra tjetra, mos përfshihen tek punët e njëra tjetrës, pa tjetër. Po, ne jemi shtet sekular dhe duhet shteti të ketë prioritetet e veta, detyrat e veta, ndërsa besimi ka venet e vet, venin e vet aty dhe kështu që mos t'i përzim të gjana. Po jemi ku jemi edhe mirë, po shpresojmë që pasi që populli është e ka pa, është vëdisu, populli është gjithë një vëdisu, po kur ki shumë halle dhe varfëria në të thonë situata jo mirë ekonomike, financiare,
ta imponon. Kështu që kemi këto sfida, po kemi shpresë që me vullnetin dhe angazhimin e shumë të premtarëve dhe patriotëve do ja dalim. Kemi punë, kemi sfida të mëdha. T'ju bëj një pyetje të fundit. Ta përfundoj si pyetje me gjitha këtu që i tham janë të njohur, të informuar shumë mirë parlamentarët evropian, si ishin mbi 32 persona aty, lamive të ndryshme, profile të ndryshme. Dhe tani kemi një farë kemi një lehtësim që kemi arrit instancat më të larta evropiane të njoftojmë me situatën tonë, cilën gjendemi si popull dhe si shtet i ri. Atëherë, të falenderoj për përgjigjen. Një pyetje të fundit, tepër të rëndësishme. Do ju pyes pak për statusin e shtetit shqiptar të Kosovës në arenën ndërkombëtare dhe marrëdhënien me Shqipërinë dhe me Amerikën, e po ashtu edhe me shtetet e tjera. Shohim që ka disa problematika. Ç'mund të na thoni diçka shumë shkurt, vetëm për këtë pozicionim ndërkombëtar të cilën Kosova po mban aktualisht. Diçka të përgjithshme patjetër. Shumë faleminderit, pyetje shumë e rëndësishme. Tedi jo si për ujë, se për ujë 3 ditë qëndron njeriu, 3-4 ditë, por sikur për ajrin kemi nevojë për një përfaqësim dinjitoz marrëdhënie ndërkombëtare. Është mosë nevojë, është urgjencë që opinioni botëror, e sidomos në Shtetet Bashkuara të Amerikës, një mik i përjetshëm, shpëtimtar i kombit tonë, në vazhdimsi, dhe tani në krijimin e shtetit të Kosovës, që do të jemi përjet mirënjohës, por nuk mjafton vetëm me fjalë të jemi mirënjohës, po edhe në vepër, që mos jesim si fëmijë jetim, Kosova mos mbetet si fëmijë jetim, që Amerika ta si ka fëmijë që vonohet me jetë, me majtë Amerikë, po të bëmi një shtet serioz, dhe të jemi partneri i Amerikës, që t'ja lehtësojmë edhe Amerikës dhe populli jonë, dhe shteti jonë, të jetë një shtet stabil. Dhe tani këtu kemi një sfidë shumë të madhe që të gjejmë përfaqësim dinjitoz dhe ta bindim opinionin botëror, botën perëndimore dhe sidomos e Amerikës që ne jemi ata që duhet jemi, dhe të përfaqësojmë vendin tonë dhe të jemi edhe partner dinjitoz për miqtë tonë ndërkombëtar. Të falenderoj. Për ta mbyllur, do të kërkoj të na thuash një mesazh për diasporën shqiptare. Sigurisht e cekëm diasporën disa herë, por tani një mesazh më eksplicit ose më saktë mbas edhe një thirrje për diasporën shqiptare që ju mund të keni. Qoftë për rinin që është në diasporë apo qoftë për ata që janë në një moshë më të pjekur. Faleminderit shumë, një propozim Tedi, ta quajmë bashkëdhetarët, ti quajmë mërgjimtarë. Diasporë e kemi diskutu këtë punë, unë do t'i quaj bashkëdhetarët tanë dhe mërgjimtarë, se shumica kanë dalë për halë dhe kanë mbetë tani atje. Ne duhet të lidhemi më shumë, ne duhet që bashkëdhetarët tanë, mërgjimtarët tanë, ku të qenë, po të saqërisht bashkëdhetarët në Amerikë janë zemra e atdheut, që kanë shpëtu atdheu, dhe duhet ne ma tepër të bëjmë për ta, ato që ka ne kemi mundësi. Kemi ma të lidhur, kemi ma të koordinuar, dhe një mirënjohje nga zemra për gjithë ata në vazhdimsi që kanë ndihmuar atdheu. Të falenderoj shumë për fjalët e bukura dhe mesazhin pozitiv që bët duke lidhur diasporën me atdheun, ashtu siç po e bëjmë dhe ne të dy sonte këtu bashk, pra një lidhje mes nesh që jemi këtu në Amerikë, në Michigan dhe jush, për të bërë lidhjen edhe e informacionit, sa lidhje informative mes mërgjimtarve, siç ram dakord që t'i quanim shqiptar në Amerikë dhe në mbar botën, dhe shqiptarve në shtetet am, në gatishulin ton ilirik. Keni ndonjë gjë të fundit për të shtuar? Jo, mund të them të falenderoj shumë që ju dha mundësia edhe popullit Kosovës nëpërmes mediumit juaj shumë të respektuar që të informohen, po ashtu edhe bashkëdhetarët, mërgjimtarët në Amerikë të informohen për rrjedhat në atdhe dhe në trojtë shqiptare.
kështu që është një gjë shumë e bukur, falenderoj shumë për iniciativën dhe për këtë gjë që na keni mundësu që spaku për gjërat më kryesore të kemi koordinim dhe të kemi të informohemi për nga dora e parë. Të falenderoj shumë që ishit këtu me mua në këtë lidhje elektronike me mërgatën shqiptare. Falenderoj shumë që pranuam ftesën dhe do vazhdojmë këtë bashkëpunim duke marrë lajmet më kryesore siç ju thatë për të informuar dhe mërgatën edhe shtetet anë për problemet dhe interesat ton reciprok që shqiptarët kanë qoftë për aspekte kulturore dhe aspekte të ndryshme në mbar botën ku ata janë. Atëherë dhe një faleminderit që ishe këtu me mua. Këtu kemi ardhur në fund të kësaj pjese të emisionit Qëndrim nga unë Tedi Mene për ACTV USA. Ju urojmë mbrëmjen e mirë gjithë shqiptarëve kudo ata janë. Faleminderit. Shumë faleminderit Tedi. Faleminderit dhe i përshëndet gjithë mërgëimtarët, bashkëpunëtorët këtu në Mërit. Faleminderit shumë.